them që mbështetjen, se nuk mund të spekulojmë në mbështetjen për strukturën e policisë së shtetit, do e japim ne apo jo? Dhe po japim në publik. Po ndërkohë, zoti Kopçako, ju lutem, që të kapet me zë dhe me figurë në manipulim të ngjarjes, bëni diferencë. Të kapi, ore ju do të distancoheni që aty punonjësit e policisë ngrinin një njerëz, një qenie një zore sikur të ishte thes apo jo? Çikeni këtë për politikisht të vristi ju, çfarë do bëni? Faleminderit ose e lem po që faleminderit zoti Gogu për procedurë. Për procedurë 1 minutë ju lutem. Zoti po zoti Xhaferi e morën për procedurë, më thënë. Kemi zoti Gogu për procedurë, ju lutem. Faleminderit zoti kryetar.